bërë prezent rezultatet e punës në kuadër të operacionit policor kombëtar anti-cannabis të koduar territori pastër, i cili ka nisur që prej fillimit kësa jave nga Shkodra. Gjithashtu, në përmjet jush, duhet të komunikoj me qytetarët e qargut Shkodër për sensibilizimin e tyre me qëllim bashkëpunimin akoma më shumë me policinë për të denoncuar çdo rast të tentativës për kultivim të kanabis, por edhe çdo paligjshmëri e tjetër. Strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, në zbatim të detyrave të përcaktuara në planin operacional territori pastër, të miratuar nga drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, për marrjen e masave parandaluese dhe operacionale ndaj tentativave për kultivim, prodhim, shitje dhe trafikim të kanabis, për një javë kanë nisur operacionet e kontrollit në terren. Bazuar në inteligjencën policore dhe si rezultat i kontrollit masiv të territorit, mbështetur nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit me mjete të kalueshmërisë së lartë, me pajisje logjistike, kryesisht dron të cilësisë së lartë, është bërë i mundur evidentimi i 11 rasteve tentativa për të kultivuar kanabis në vende të ndryshme në territorin e qarkut Shkodër. Për 11 rastet janë evidentuar dhe asgjësuar 19.300 fidan kanabis të kultivuar në kubik, vazo dhe në tokë, në teritorin e Malësisë Madhe, Vau Dejs, njësitë administrative të bashkisë Shkodër, dhe janë sekuestruar 2.161 fara kanabis. Për këto raste, nga strukturat e timore të drejtorisë vendore të policisë Shkodër, komisariateve në varësi të saj, në drejtimin e prokurorisë së jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër, si dhe në disa raste me SPAK, vijojnë hetimet proaktive për personat dhe grupe kriminale që organizojnë këtë veprimtari kriminale. Po në zbatim të detyrave të përcaktuar në planin operacional, kombëtar, territori pastër dhe tempull 2, gjatorve të fundit është siguruar informacion për një tentativë për trafikim të një sasie të konsiderueshme e dyshuar marijuan të përpunuar në formë çokolate dhe në formë boqe. Strukturat e hetimit në drejtorinë vendore të policisë Shkodër, strukturat operacionale dhe ato shqiponja kanë ndërhyrë në lagjen Skënderbeg Shkodër në një ambient të përshtatur tunel për të fshehur lëndër narkotike dhe gjatë kontrollit në këtë ambient kanë gjetur dhe sekuestruar 65.5 kg marijuan të përpunuar në formë çokolate. Në vijim të operacionit, në brëndësi të një automjeti tip fugon të parkuar afër këtij ambienti u gjetën dhe u sekuestruan 31.5 kg kanabis në formë boqe dhe një sasi municioni luftarak. Në momentin e ndërhyrjes nuk janë konstatuar personet e dyshuar, por nga hetimet para prake është bërë shpallë në kërkim e dy shtetasve si autor të dyshuar të këtij rasti, dhe konkretisht shtetasit NM 42 vjeç dhe BM 37 vjeç, lindur në fshatin Ura e Shtrejtë dhe banues në Shkodër, për të cilët vijon puna për kapjen e tyre. Po nga hetimet, rezulton se këta dy shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe një grup personash të tjerë dyshohet se janë të implikuar në aktivitetin kriminal të prodhimit dhe shitjes së kanabis në qarkun e Shkodrës. Gjatë 4 mujorit të parë të këtij viti janë evidentuar dhe asgjësuar rreth 51.000 fidan kanabis. Baza logjistike për rastet e evidentuara, janë sekuestruar rreth 10.000 fara, 170 kg kanabis, sende të tjera që shërbejnë për kultivimin dhe prodhimin e shitjen e tij. Kanë arrestuar, ndaluar, proceduar 61 shtetas, ndërkohë që vijojnë hetimet e thelluara për 10 shtetas të tjerë dhe grupe kriminale për rastet e evidentuara gjatë kësaj jave. Duke përfituar nga rasti, dua t'i drejtojmë qytetarëve që duan dhe zbatojnë ligjin, që duan që fëmijët e tyre të jenë të sigurt në rrugë, në shkollë dhe të mos kërcënohen nga rreziku i përdorimit të lëndëve narkotike apo të përfshirjes në shpërndarje të këtyre lëndëve, besoni dhe bashkunoni më shumë me policinë e shtetit. Ne jemi në shërbimin tuaj dhe zbatimin e ligjit. Ndihma, mbështetja juaj na e bën më të lehtë për mbushjen e misionit tonë. Denonconi në çdo rast paligjshmërinë në çdo fushë që ajo shfaqet dhe konstatohet nga ana juaj. Një thirrje dhe apel për ata banorë që gënjehen nga persona apo grupe kriminale duke rënë prej tyre për ju për të përfshirë në aktivitetin kriminal të kultivimit, prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike, të tregojnë të kujdesshëm dhe të denoncojnë çdo indicie për ushtrim të kësaj veprimtarie kriminale. Drejtoria Vendore e Policisë Shkodër, me mbështetjen e Drejtorisë Përgjithshme të Policisë së Shtetit, është e vendosur për të goditur çdo fenomen kriminal që shfaqet dhe për këtë në ditët në vijim do të intensifikojmë kontrollet në territor, në ambiente të mbyllura dhe kudo kultivohet kanabis me anë të llambave. Gjithashtu, dua të siguroj qytetarët se policia e qarkut Shkodër është tërësisht e angazhuar për të garantuar rendin dhe sigurinë, për të zbatuar masat e paketës sigurisë në shkolla dhe për të forcuar bashkëpunimin me agjencitë e zbatimit të ligjit, me qëllim parandalimin, evidentimin, goditjen e krimit përgjithësi dhe të krimit të organizuar në veçanti.
Faleminderit. Dhe diçka më shumë se përket destinacionit, nga Tinder ku ishte finalja e saj, pra ka një tim manipuluar përse përket Sot bëm prezent veprimet e para dhe ne po bashkëpunojmë ngushtë me prokurorinë e jurisdiksionit përgjithshëm Shkodër për të dokumentuar aktivitetin e plot kriminal të tyre. Jemi në fazat e para të hetimit dhe nuk mund të japim detaje për destinacionin e saj. A ka ndryshuar strategjia grupeve kriminale për se të vetë narkotike që vinën apo dhe që futen në territorin e Shqipërisë, gabimet e shkuara, në ato analiza që kemi? Është pak a shumë e njëjta strategji. Dhe qërë ministri Balla para të atë poshtë deklaroi që Shkodra vazhdon të jetë marke në kuqe se për kultivimin, duke lënë edhe një farë afati për qarqen si Shkodra, qëpa që të ndryshojë? Rezultatet që ne prezentuam sot flasin shumë. Dhe të rama në kumë të në më përë se të përnë të restoran të një së razë, ka përre në në këtimi të qënë se dine në gjarë s'ka që të kemi rënda pak dite që të kemi edhe të Si në shumë ngjarje të tjera dhe në këtë ngjarje ne kemi qenë shumë transparent me ju për komunikimet. Për sa i përket të rejave, mendoj se të lejmë grupin e dimor që të vazhdoj hetimet. Drejtore, edhe diçka se për këtë ngjarje, nuk është vetë një ngjarje rëndë që ka të mundur opinion, sigurisht nuk ka krahasuar, por kemi ende të pasvarur rastin e ndërshkitjes, pra ku është goditur policia, është një struktura, është një forma policisë së shtetit, apo edhe rastin e zotit Sterka, gjyqtari që vendosi në klasë. Ka hetime të reja në këtë pjesë, dhe ka dhe që se kemi vendosur në një shpërbim në rastin e zotit Sterka. Ka padu denoncime që e kanë ndihmuar policinë të përjetë? Janë dy rastet vërtet të rënda, për cilat ne përpunojmë intensivisht, është herët për të folur për rezultate konkrete. Drejtoria vendore e policisë Shkodër i ka kapacitete profesionale për të hetuar ngjarje të tilla. I balla ka shkësuar një test gjetjen e autorve, e ka deklaruar ma djetë një të prejo që kjo shkolla kërësore që ka përështë. Prandaj ju thash që ne i kemi kapacitetet për të dokumentuar këto rast. I dhe me një shkërtim prej 30.000 euro, që ka denoncime, ka qytetarë, ose informacione, lidur me rastin në qytetarës. Po të vëshëret e kësta atusi, ne kemi shprehur qartë dhe në që ruhet anonimati dhe në rast të tila ne nuk mund të japim shifra se sa telefonata kemi marrë. Në qënë se duke u i këtër kanabis, në qënë se këtë buditje në operacionet e fundit mësë shumë të kanë shumë para apo në publik, ku do të lidhëshin, ka informacion me policia, pra cilat janë teritore që do të lidhëshin, nëse ka batu në herë për para përgatitit të terenit që është identifikuar dhe si është operuar në të drejtë. Policia ka bërë një analizë të këti fenomeni dhe ka evidentuar të gjitha vëndet cilat e është kultivuar në vite, po monitorion ato vëndet, por edhe vëndet të reja. Faleminderit.